janë fajtorët kryesor. Po doktorim pse ngatron? Fal, fal. Për arsye se është kujdestari i keqes së kësaj qeverisje. Të bëj një pyetje. Të bëj një pyetje se je marrë në zonë. Po mos që qen dhe Berisha në parlament ai parlament që shkuar Zoti Fevziu. Zoti Fevziu në 4 vjet të Lulzim Bashës kryetari PD-je. Më thuaj në cilën ditë ka qen perceptimi për te mbi si i votuar mbi PD-n. Jo mbi PD-n. Të se dim se. Baton se e marr me sondazhin. Po. Të pyetur për Lulzim Bashën dhe PD-n, Lulzim Basha ka pas më pak se më pak pik sepse shëronte popularitet me Berishën. Më pak pik se për vetë PD-ja. Pak se sa. Po sepse merrte dhe Berisha shumë do ta çoshtin fitore partinë kur kryetari i saj para pëlqehet më pak se vetë partia. Kjo është me statistikat zyrtare. Ja, është. Më nxjerr pak edhe një herë. 14 pikë më pak se PD-ja. Replikë me Batorin kur ne jam në shrau. Updatoni edhe një herë. Po bëhesh replikën me që. Do të thënë,